Për të folur më tepër për këtë ndeshje ndërmjet skuadrës së Korabit dhe Dinamos, do të zhvillojmë një intervistë me Mario Beshiren, i cili ishte protagonist duke shënuar golin që i dha një pikë me vlerë Dibranëve. Mario, përshëndetje. Përshëndetje. U duk sikur ishte një fitore në fakt mënyra se si festoi skuadra e Korabit, pra të gol që shënuat, e festuat, e shijuat shumë. Kaq vështirë e prisni të ndeshje? Në fakt, kjo ndeshje ishte shumë e vështirë për vetë faktin, sepse kishim një kundërshtar mjaftë fortë si ekipi i Dinamos, dhe ndeshja nuk shkoj ashtu si që ne e pritëm, duke ngritur edhe me 10 lojtarë, dhe prandaj ai gol i fundit, gol i barazimit, ishte shumë i vlefshëm për ne, duke ditur që në Peshkopi është shumë e vështirë të fitohet, dhe besoj se ishte një fitore për në një pikë në Shkupi, ashtu si që rovën në gjarit. Mario, duke parë mënyrë se si shkoj ndeshja, ishte një pikë shumë e rëndësishme për balë një kundështari direkt si Dinamo që aspiron promovimin në Super League. Po duke parë edhe takimet e tjera, si shikoni këtë garë dhe shanset, kush do jenë ato skuadra që do rivalizojnë fort për të ngjitur në superiore? Atëherë, kjo kategoria parë këtë vit është mjaft interesante, me ekipe mjaft forta, ku mund përmendim Dinamon, ekipin që ne patëm një ndeshje që morën barazimin. Qamurtari është një ekip shumë i mirë, mjaft i fortë me për kap që është pretendent për të ngjitur si për Super League, për të ngjitur në Super League, por edhe ne mund të themi që jemi koske fort, edhe që në fillim kemi pasur dhe vazhdim ta kemi objektivin ngjitur në Super League. Kështë besoj se dhe në fund do jetë mjaft interesante kjo kategori dhe mbetet për të parë dhe në fund do bëjmë logaritë. Ajo që më përqio më tepër përveç lojës në këndeshe ishte dhe fakti se kishte një prezencë të konsiderueshme tifozësh, duke bërë edhe më të bukur ndeshjen. Ju si ndiheni, keni gjithmonë tifozët pranë, sa të rëndësishëm janë ata për ju? Atëherë, për ju që vini rallë dhe në ndishtë një shumë rallë, është një gjë, ju duket pak e çuditshme, por ne për çdo ndeshje që kemi, nuk kemi munges tifozësh, tifozët në mbështesin maksimalisht, ka një prezencë shumë të madhe, dhe janë dashamirës të skuadrës së Korabit, por edhe të ne futbolistëve. Kështu që krijohet një atmosferë mjaft e bukur dhe një ambient shumë i mirë për gjithë. Një sezon më parë, Korabi kishte Taulant Markun, cilin e mori Dinamo për të ndihmuar, për të ngjitur në Super League. Ndërko, Korabi, ju zgjedh ju dhe keni qënë lojtari gol në ndeshjet e para, duke realizuar 5 gole në kampionat, 2 në kup. Duke një sigurin një form të shkëllqyër, sigurisht vini me eksperiencë nga Tirana, edhe pse keni luajtur pak. Si ka qënë për shtatja juaj me kategorin e parë? Kujtoj që keni pasur edhe një eksperiencë të shkurtër me Vorën. Atëherë, të drejtën, nuk ka qenë mjaft e vështirë për mu, për të përshtatë, për vetë faktin, sepse kam gjetë një ambient shumë të mirë, një staf mrekullueshëm të cilin na nxjerr më të mirë ndaj nesh, edhe çuna që i përpiqen gjithmonë që t'i afrojnë lojtarë të ri, kështu që ka qenë dhe është një ambient shumë i mirë për çdo lojtar të ri që vjen, dhe mund të them fare mirë që përshtatja ime në këtë kategori është dhe falë atyre çunave dhe falë stafit që na mbështet gjithmonë. Si shikon vetën tek Korabi, çfarë ke gjetur aty që të mungoj tek Tirana? Pasi edhe tek goli që realizove për 2-2 pash atë instiktin e një bomberi që e ndjek aksionin, e ndjek momentin dhe më pas e realizon. Atëherë, të them drejtën, ajo çfarë unë kam gjetur tek Korabi, ka qenë dy gjëra mjaft të rëndësishme, që ka qenë besimi që ato kanë tek unë, që nga stafi, drejtuesit, por deri tek çunat e ekipit, edhe minutat. Ju e dini mjaft mirë që për një futbollist minutat janë shumë të vlefshme për të tregu veten. Kështu që unë në këtë kategori, në këtë ekip, kam marrë si minutat, por edhe besimin. Kështu që ja kam shpërblyer në mënyrë më të mirë të mundshme dhe shpresoj që të vazhdoj në këtë mënyrë deri në fund. Absolutisht, sidomos në këtë sezon, kategoria e parë është një vitrinë, jo vetëm për klubet e superiores, por edhe më larë, ka shumë futbolistë që kanë spikatur. I fundit është Skuka, i cili u bë pjesë e ekipit Partizanit, e Dinamo fillimisht, po kemi pasur edhe Gurin, i cili më pas kaloi te Kuksi dhe u transferua jashtë në Belgjik për të vazhduar karrierën në Turqi. Pra, kjo ligë duke sikur kanë nxjerrë futbolistë dhe veçanërisht skuadra e Korabit. Mos është dhe kjo një arsye?
Po, sigurisht, duke parë të shkuarën, duke parë lojtarë si Guri, si Skuka, që po luajnë edhe në kombëtare, besoj dhe shpresoj që dhe unë ndjek rrugën e tyre. Në një të ardhme të shkoj sa më lartë përsa i përket aspektit personal, por përsa i përket objektivet e ekipit, pse jo, të luaj vitin tjetër në Super League me ekipin e Korabit. Po, ëndra, ke shikon, si e shikon, je vetëm 23 vjeç, sa po ke filluar që të bësh atë shpërthimin e madh, sigurisht ke pasur momentet mira, ke shnuar edhe në superiore me Tiranën në fitoren kundër Kuksit. Me gjithë atë tani është diçka ndryshe. Atëherë, si unë dhe çdo futbolist tjetër kemi ëndra për të arritë sa më lartë që tjetë e mundu, por duhet të qëndrej me këmbë tokë, të marr gjërat avash avash dhe duke pa, duke bë, themi në shqiptare. Kjo është e rëndësishme. Megjithatë, ajo që më bëri pak përshtypje ishte fakti që kur komunikuam pak më parë i përdorni një numër italian. Duket sikur ju josh Italia dhe keni dëshirë që pse jo të jeni një ditë luani atje. Atë në fakt jam një njohës i mirë gjuhës italiane. Për vetë faktin, sepse edhe kam jetu një periudhë atje, kështu që, pse jo, nuk i dieta kur më thua e kur është një fjallë, kështu që nuk i dieta si jenë, ndoshta një të ardhme, shpresoj edhe unë t'jem pjesë e seriosa ndoshta. Dhe ishte e jashtë zakonshme, me gjitha dhe duhet shumë punë dhe shumë i penjim. Sa orë servitën i aty të korabi dhe a bën servitje individuale? Atëherë, shumë falim dhejet, kjo është pyte shumë e bukur. Unë shtërvitem rrëth 5-6 orë në ditë, 2 orë e gjysë me ekipin e Korabit dhe 2 orë me profesor Roland Peqinin që të cilin e falenderoj në këto momente, sepse unë kam pas një dëmtim ndeshje në shkuar dhe shtërvitja me atë këtë javë më ka bërë që të rikthehem më i fortë se kur. Mirë, Mario, shpresojmë që të kesh shumë sukses me skuadrën e Korabit, promovojnë Super League dhe të shpallesh golashnues. Shumë falim dhe, ju falim dhe. Ishte kënaqësi të kishim në Sport Magazin. Kënaqësia gjithë e ime.